Drejtori i hotelit Albatros, Xhamal Bushati, në mbyllje të sezonit turistik për vitin 2018, shprehet për televizionin Teuta se janë mesatarisht të kënaqur me numrin e akomodimit të pushuesve në këtë hotel. Për dallim nga viti i kaluar, ku dhe e kanë cilësuar si vitin më të suksesshëm në 10 vitet e fundit, këtë sezon ka pasur rënje deri në 15%. Pasipas, me qenë se ishte fundi i sezonit turistik, na jena si hotel mesatarisht të kënaqëm, me qenë se jena të kënaqëm në krasim me par vjet, kurse me vjet nuk jena të kënaqëm se kena një ramje prej 10-15%. Por sezonit se dini vet nuk ka qenë shumë gjatë, ka qenë shkurt, ja ka fillu vonë, edhe ka zgjat pak, si thot, plet më së nej prep, ja ka fillu më së nej shtatori, ka qenë përksa maj mirë në krasim me vitet e kaluara. Aktualisht në hotel po pushon një numër prej 80 mysafirësh nga vendet e rajonit. Pjesa më e madhe e mysafirësh prej Rusisë, ish prej Kosovës, ish prej Serbisë, janë ta vende perëndimit, por më pak janë prej Bosnisë, prej regionit si thotë, por pjesa më e madhe ishte Kosovës e Rusisë. Ndër faktorët kryesor për rënjën e numrit të pushuesve, Bushati numëron infrastrukturën rrugore, kushtet atmosferike si dhe konkurencën. Pa ka ndikuar shumë gjana. Kryesori ka ndikuar koha atmosferike, si ka qenë në fillim, ka qenë shumë shi, lakshti, edhe ka qenë rruga sa i përket rrugës Ulqin deri në Segobin. Mëndej ka ndikuar elementet tjera, si ka qenë futbolli botëror, ato ka një pjesë ndikimit, po normalisht ka ndikuar e konkurenca, se musafirët, si e dinër vetë, nuk janë të i pas të hola shumë. Të metat kryesore për një vend turistik do të me qenë vend një ofën si destinim. Dhe do të pas kryesore, do të pas infrastrukturën. E si se ka infrastrukturën, si se ka rrugën, si ka komunikimet, si ka dysa gjana, si lypen musafirit, e i vend nuk mund në të zhvillohet. Ulqinit i mengojnë ta gjana, i mengojnë e remenajimi për sa i briket infrastrukturës. Se musafiri kur vjen të tanë kohën nuk dhe me ndajnë hotel, e dhe me shëtrit, dhe me dalë, dhe me këllu në për vendet tjera, me se problemi kryesor kur vinë musafirët prej Tivatit dhe së Podgoricës rrugës gjatë prej 3 orë ose 4 orë. Po me shplasim e së ne këtu në për saj bërgët Ulqinit, në brendë Ulqinit, parkinget edhe shumë gjana tjera. Në hotelin Albatros realizohen edhe takime apo konferencët ndryshme, apo jo? Po me qenë se... Dhe aktivitit, shuar këni pasur? Që të shkojnë i fundin të kena një janë dy agjensi, si bëjnë psihoterapi, janë një 34 vetë, si vinë special prej Rusisë edhe prej Ukrajinës, të gjithë bashkë edhe bëjnë të konferencën dhe bëjnë ata mënyrë një vetë të pushimit. Mëse i kena pare vere, i kena rëpmas verës, sa i bërgjë disa kongresave edhe seminareve si marë në këtë hotel. Dërkur dhe tjetë hotel i hapur? Po besej deri me 10, ma shumë të deri me 15, se bjerë mëse kërkesa e musafirëve dhe për tërë sëvijë shpenzimit janë shumë të laja, në jena detërushëm të mbyllim hotelin, se kene konkurencë shumë të madhe, ku janë shmime shumë të vëtsëra një kërësim hotel një. Hotel Albatros do të jeti hapur dheri ka mesi muaj të torë.